në këtë edicion informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Rritja e taksimit për profesionet e lira që ka kushtetuese shurton 3 patit kundër ligjit të qeverisë. Apeli posaçëm lënë në fuqi masën arrest në shtëpi për Berishën dhe Maltezin. Gjokutaj do të vazhdojnë betejën ligjore. Sot provimi i tretë i maturës shtetërore, 28.000 maturantë testohen në lëndën e matematikës. Qeveria e re në Maqedoninë e Veriut sot Mickoski dorëzon në kuvend programin dhe përbërjen e kabinetit. Tragjedi në Mezdhe, mbyten dy varka me emigrantë, vjetra të vdekur dhe persona të zhdukur, shumë prej tyre fëmijë. Putin niset për vizitë dy ditore në Korenë e Veriut e para pas 24 vitesh synon të marrë municione nga Penjani. Takimi i udhëzve europian përfundon pa dakordsi mbi propozimet për postet kryqe të Bashkimit Evropian. Shumë tani më gjerë si zhvillimet kryesore të ditës. Gjykata kushtetuese ka nisur sot shqyrtimin e tre padive për shfuqizimin e ligjit për tatimin mbi të ardhurat për profesionet e lira. Opozita, si dhe shoqatat e kontabilistëve dhe avokatëve, kanë deklaruar së rrënuar siguria ligjore dhe integriteti moral, ndërkohë që rreth 11 subjekte kanë mbyllur aktivitetin. Në seancën e së martës, gjykata kushtetuese dëgjoi argumentet e tre përfaqësuesve të padive, që kundërshtojnë rritjen e taksimit për profesionet e lira. Pal paditëse janë deputetët e opozitës, Instituti i Kontabilistëve të Miratuar, dhe shoqata e Institutit të Ekspertëve Kontabël të Autorizuar, si dhe nga Dhoma e Avokatisë së Shqipërisë. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike, Marash Logu, tha se përgjatë muajit prill, referuar nga të dhënat e ÇKB-s, për shkak të parapagimit të tatimit, kam pezulluar aktivitetin 10.470 biznese të profesioneve të lira dhe ka shpallur falimentin një kompani. Ky ndryshim drastik në vlerësimin ton, nga 0% në 15%, vlerësojmë se cenon parimin e sigurisë juridike pasi qartë azi përket cenë dukshëm gjendjen ekonomike dhe jetën profesionale të profesionistëve të lirë, si që janë informaticienet, kontabilistët, avokatët, noteret, mjetet, agentet e pasurive të paluajtshme të tjerë. Shfuqizimi i ligjit është kërkuar edhe nga Dhoma e Avokatisë. Përfaqësuesi i Dhomës së Avokatisë tha se pas hartës së re gjyqësore, edhe ky ligj është në vazhdim e cënimit të profesionit të avokatit. Përveç integritetit profesional, kanë cënuar edhe në atë moral, duke ju mbushur mendjen popullsisë që avokati nuk mund të përjashtohet nga detyrimet. Dhe duke bërë edukimin ligjor të popullsisë që avokati nuk mund të përjashtohet nga si mund të përjashtohet avokati apo subjektet e tjera nga detyrimet. Kush tha që është përjashtuar avokati nga detyrimet? Absolutisht nuk është vërtetë. Avokati paguan tatimin e tarës personale, e cili nga paga, e cili është një pjesë e tatimit mbi të ardhurave. Paguan tatimin në burim, në të dy format pesike të tia. Pas seancës, deputetja Jorida Tabaku deklaroi se ndër vite nga qeveria ka pasur lëvizje të mëdha në politikat e taksave, duke krijuar paqëndrueshmëri. Sipas saj, ligji për tatimin mbi të ardhurat taton trurin, godet shtresën e mesme, duke shtuar efekt bumerang me krijimin e skemave fiktive për shmangjen e tatimeve. Ne sot përpara gjykatës provuam që ky ligj është antikushtetues, që cënon sigurinë juridike, që ka një trajtim preferencial për llojet e tjera të bizneseve, që cënon veprimtarinë ekonomike dhe nga ana tjetër treguam që efektet mbi bizneset janë pothuajse shkatruese, duke rezultuar në 11.000 biznese të cilat janë mbyllur tashmë dhe nga ana tjetër në një efekt bumerang të rritjes së çmimeve. Ky ligj me të vërtetë është fytyra dhe pamja, po njëkohësisht edhe ajo që qeveria ka treguar në këto vite, favorizimi pakicës dhe nga ana tjetër taksimi i shumicës. Nga 1 janari i këtij viti ka nisur zbatimi i tatimit progresiv me norma tatimore 15% dhe 23% për të vetpunësuarit, personat fizik dhe tregtar të shërbimeve të profesioneve të lira. Fasha ndarëse është kufiri 14 milion lek në vit. Poshtë këti nivel tatimi është 15% mbi këtë nivel 23%. Përveç kësaj ka ndryshuar njëja e shpenzimeve të zbritshme. Apeli i GKK-s ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest shtëpie për kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berisha dhe dhëndrin e tij Jamar Bërmaltezi, të cilët janë në hetim për dosjen e ish kompleksit Partizani.
Gjykata apelit të posaçëm kundër korrupsionit të krimit të organizuar vendosi të lërë në fuqi masën e sigurisë arrest në shtëpi për ish-kryeministrin Sali Berisha, i cili po hetohet në ndryshimet për veprën penale të korrupsionit në lidhje me procedurat e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani. E njëjta masë sigurie u la në fuqi edhe për vendrimin e tij i Amarbër Maltezi. Në orën 10 të ditës së sotme u zhvillua seanca sigurisht me praninë e palëve nga njëra anë prokurorët e qështesë, nga ana tjetër avokatët e të dyshuarve, cilët sigurisht kërkonin zbutjen e një mase sigurie. Duhet teksuar se seanca e ditës së sotme lidhe me informacionin 2 mujor që duhet të jepte prokuroria e posaçme për të relatuar përpara gjykatës se për cilat veprime hetimore dhe çfarë kishte kryer pra si hetime përgjatë këtyre 2 muajve. Në finale ishin avokatët që kërkuan zbutjen e masës së sigurisë, marrë syetimin se zoti Berisha, të paktën në rastin e zoti Berisha, nuk ka kryer asnjë vepër penale, sipas tyre është e kundraligjshme fakti që lideri i opozitës sipas tyre po mbahet në masën e arrestit në shtëpi duke u kufizuar në këtë mënyrë edhe nga ushtrimi i veprimtarisë politike dhe lirive politike. Ndërkohë nga ana tjetër SPAK ka argumentuar ose ka pretenduar se zoti Berisha duhet të vijojë të qëndrojë nën këtë masë shtrënguese. Gjykata vendosi ta lërë në fuqi, çka do thotë që avokatët janë detyruar tashmë që merret kurs ti drejtohen gjykatës së lartë duke kundërshtuar këtë vendim të gjykatës së apelit të posaçëm. Gjykata miratoi vendimin e shkallës parë, afërmën siç thot SPAK-u, por çfarë po bën SPAK-u? Kjo është pjesa më shqetësuese e këtij procesi i cili ky SPAK që ka detyrimin ligjor për të hetuar objektivisht në mënyrë gjithanshme e ka zhvendosur fokusin e hetimit në probleme të nivelit teknik, të nivelit financiar, që nuk kanë lidhje me procedimin dhe me dispozitën e korrupsionit për cilin është regjistruar kjo çështje. Ne do të vazhdojmë rrugën tonë, këta nuk e di se si do të shkojnë më, sepse ne nuk po arrim të kuptojmë se si ka mundësi kryen veprime jashtë funksionit dhe jashtë qëllimit që ka dispozita e korrupsionit. Ish-kryeministri Berisha ka dalë një deklaratë përshtyp nga aresti i shtëpisë dhe ka akuzuar autoritetet britanike se nuk i kanë shqyrtuar provat e paraqitura nga ai në ankimimin e non gratës në Britaninë e Madhe. Berisha tha se këtë çështje do ta ndjek në rrugë gjyqësore dhe se nuk do të përdorë lobimin për të hequr non gratën britanike. Pas vendimit për refuzimin e heqjes së përcaktimit non grata nga Britania e Madhe, ish-kryeministri Sali Berisha ka dalë në një konferencë për mediat nga aresti i shtëpisë, ku ka sqaruar qëndrimin e tij. Ai tha se nuk është përpjekur të lobojë për heqjen e non gratës, por do ta ndjej këtë çështje vetëm në rrugë ligjore. Qëndrimi im ndaj shpalljes non grata ka qenë i bazuar dhe mbetet i bazuar në dy parime kryesore. Asnjë lobim për heqjen e këtij vendimi, pa di në gjykata për shpifje dhe trillime ndaj meje. Berisha ka akuzuar autoritetet britanike se i kanë mbajtur të fshehura provat e tij duke cënuar besueshmërinë e gjithë procesit të ankimimit. Sa na informon, sa nuk ka marrë parasysh mira e mira faqe të dorëzuara nga Sali Berisha si pas ti me vones në home office, mbasi këto faqe nuk janë shqyrtuar siç kërkon ligji nga sekretarja e shtetit, sepse janë dorëzuar me vones. Kjo është absolutisht një pavërtet që si bënder asnjë njeriu. Ish-kryeministri u shprehi bindur se akuzat ndaj tij janë një përpjekje e korrupsionit transnacional për të mbrojtur e ndihmuar narkoshtetin shqiptar dhe për të ndëshkuar Sali Berishën. Pelind Këlliçi vjon akuzat ndaj kryetarit bashkisë Erion Velia, e ndërsa thekson se SPAK-i ka të gjitha provat kundër tij dhe çdo ditë që qëndron në zyrë i jep mundësi të zhduk provat dhe të vazhdojë vjedhjet. Belind Këlliçi ka kërkuar SPAK që të marrë një vendim përfundimtar për kryebashkiakun e Tiranës Erion Veliajn. Në një dalje për mediat, Këlliçi thotë se Veliaj, me qëndrimin e tij në zyrë, mund të ndikojë në fshehjen e provave. Çdo ditë që kalon, qëndrimi i Erion Veliajt në zyrën e kryetarit të bashkisë Tiranë
i jep ati mundësin të zhduk provat e të vazhdoj të vjedh i qet bugjetin e bashkisë Tiran. Kolegët e Erionit në SPAK duhet të ndajnë mendjen një herë e përgjithmonë. Ose janë bashkëpunëtor të hajdutit Erion Veliaj, ose janë në shërbim të ligjit dhe të drejtësisë. Rrugë të mesme nuk ka e nuk do të ketë. Ndër të tjera, Kulliçi bëri thirrje qytetarëve që të mblidhen sërish të premte në protest poshtë zyres së kryebashkiakut të Tiranës. Ftoi sërish qytetarët e Tiranës, demokrat e socialist, me parti e pa parti, të protestojmë së bashku përpara bashkisë Tiranë ditën e premte, në datë 21 qershor, ora 11. Largimi i menjëhershëm nga zyra i hajdutit Erion Veliaj është tashmë emergjencë kombëtare. O sot, o kur. E teksa ka denoncuar kryebashkiakun Veliaj për një tjetër rast korruptiv si pas ti. Koordinatori i Partisë Demokratike për Tiranën, Klevis Balliu, ka bërë thirrje që qytetarët të marrin pjesë në protestën e radhës të opozitës për para bashkisë të premte në 21 qershor. Bashkia e Tiranës nuk ndalet. Vjedhjet dhe babzia janë fjalët që përshkruajnë më së miri sistemin e Erion Veliajt. Pas denoncimeve të shumta të Partisë Demokratike, të shpërfillura nga SPAK për qokat e Veliajt për njerëzit e pushtetit, duke dhuruar tendera miliona eurosh deputetëve të partisë dhe drejtorëve të tij, drejtësia vazhdon të hesh sifia e barit dhe lejon këtë hajdut të vazhdojë vjedhjet. Në foto numër 1 tregojmë qokën korruptive të radhës me paratë e qytetarëve që i bëhet Mehmet Asalamit, drejtori i drejtorisë së programeve të zhvillimit në minjera dhe industri në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjetikës. Në foto numër 2 tregohet se Asalami është një herë pronar me 100% të kapitalit në subjektin Instituti Dekliada Alb SHPK. Me këtë kompani, ai për periudhën 2019-2023 ka përfituar 4.6 miliard lek nga institucionet shtetërore. Po me këtë end privat, ai është projektues dhe hartues raportesh për 18 projekte, siç tregon dhe fotoja e radhës. Projekte në infrastrukturë që lidhen me energjin, si dhe koncesionar në dy koncesionet të cilat janë po ashtu denoncuar më parë nga Partia Demokratike. Në foto numër 4, tregohet se Erion Veliaj, që është konkurenti më i madh i Edi Ramës në vjedhje, si pas Open Data ka lidhur 41 kontrata publike përfshire dhe procesin e rindërtimit si dhe kontrata publike gjatë vitit 2024 me kompaninë Asalamit, ku drejt vlerës 2.2 milion euro. Në kushtet kur organet e drejtësisë nuk veprojnë, na lind detyra të gjithëve bashkë ne të çojmë në koshin e plerave pushtetarët e korruptuar si Erion Veliaj. Ju ftojmë ditën e premte, ora 11 në protest kundër hajdutit më të madh nga Tirana në Bagdad, Erion Veliajt. Kryetari i Komisionit Posaçëm Parlamentar për Mirëqeverisjen, Sundimin e Ligjit dhe Antikorrupsionin Fatmir Xhafaj ka mbledhur sekretariatin teknik. Mësohet se sekretariati është duke përgatitur shkresat që do të dërgohen për institucioneve të pavarura që krijohen edhe japin llogari pranë kuvendit për të përcaktuar kështu ekspertët dhe përfaqësuesit, të cilët do të punojnë me tre nën grupet e Komisionit Posaçëm: Mirëqeverisja, Sundimi i Ligjit dhe Antikorrupsioni. Sipas informacioneve, pritet të dërgohen kërkesa zyrtare edhe për organizatat e shoqërisë civile, institucionet akademike, publike dhe private, si dhe njoftesë për organizatat ndërkombëtare për bashkëpunim, asistencë dhe ekspertizë. Kryeministri Edi Rama i është bashkuar fushatës për durimin vullnetar të gjakut. Kreu i qeverisë tha se dhënia e gjakut nuk është vetëm një ndihmë etike për ata që kanë nevojë, por edhe ripërtëritje për ata që japin. Njësia e lëvizshme e kryqit të kuq shqiptar u instalua këtë të martë në mjedisë dhe këshillit të ministrave, ku punon 27 ministratës dhe vetë kryeministri Edi Rama i janë bashkuar fushatës për durim vullnetar të gjakut gjatë muajit sensibilizues për durimin e gjakut. Shefi ekzekutivit, si durues i rregullt i gjakut, tha se dhënia vullnetare e gjakut nuk është vetëm ndihmë jetike për ata që kanë nevojë, por është edhe ripërtëritje për ata që japin. Nuk ka durat më ripërtëritse se sa durimi i gjakut. Çdo durat ripërtëritse, se lumë kush jep, jo kush merr, por gjaku është durata më ripërtëritse, sepse me dhënë në gjakët,
organizmi fiton një energji të re, edhe nuk është se shpanget komplet plakja, po shtyhet për më tutje. Një ndër mjekët e ekipit shpjegojnë ndër të tjera se duruesit e rregullt dhe periodik mbrojnë njëkohësisht me këta akt organizmin e tyre nga një sërse mundjesh. Duke dhuruar gjak në mënyrë periodike dhe të rregullt, këto depozita të hekurit mbahen në këto nivele që janë të shëndetshme për organizmin, duke bërë të mundur të na mbrojnë nga një sërse sëmundjesh, siç janë sëmundjet kardiovaskulare, sëmundjet neurologjike, bëjnë të mundur që viskoziteti i gjakut të ulet dhe në këtë mënyrë ne mbrohemi nga gjithë këto sëmundje. Mjekët specialistë theksojnë se durimi i gjakut është akt human i sigurt, i cili nuk jep komplikacione dhe gjaku që dorohet zëvendësohet, duke prodhuar element të rinj. Sipas tyre asnjë lloj mjekimi nuk mund të zëvendësojë transfuzionin e gjakut kur ai është i nevojshëm. Maturantët në të gjithë vendin kanë dhënë këtë të martë provimin e matematikës, i cili është edhe provimi i tretë i maturës shtetërore. Në përfundim të tij, maturantët u ndanë në qëndrime se i takon vështirësi së pyetjeve, ndërsa thanë se të gjitha pyetjet ishin brenda programit mësimor. Rreth 28.000 maturantë në të gjithë Shqipërinë janë nështruar këtë të mërkur testimit të njohurive në lëndën e matematikës në provimin e tretë të maturës shtetërore. Pas provimit të parë, atit të gjuhës së huaj dhe të dytit në gjuhë dhe letërsi shqipe, gjimnazistët u kanë dhënë zgjidhje pyetjeve me alternativa dhe zhvillim në lëndën e matematikës. Testi zgjati 2 ore 30 minuta dhe në përfundim të tij, maturantët ishin të ndarë sa i takon nivelit të vështirësisë, por ndryshe nga vitet e tjera, nuk kishin ankesa për pyetje jashtë programit mësimor. Ishte pak i vështirë, pak, po po. Mund të themi që ishte një nivelit mesatar, por sigurisht unë isha përgatitur dhe shpresojmë që edhe vlerësimi do të jetë i drejtë, përderisa edhe unë në fakt kisha mësuar dhe isha përgatitur. Dole mirë, bëre të gjitha? Jo të gjitha, por shpresojmë që ti ke pasur të saktë ato pak, domethënë ato pikat që bëra. Mesatar. Bëre të gjitha? Ato që dia bëra. Ishte i vështirë provimi? Jo, s'ishte. I bëre të gjitha? Po, jo, ishte gjithçka që prisnim. Si ishte provimi, ishte i vështirë? Po, pak. Kishte pyetje që nuk kishin pjesë e programit, apo? Ja, ja. I bërë të zita? Po, a e sa dia, i bërë. Ishte i vështirë provimi? Ishte okej, ishte mirë. Normale. Shumë i vështirë. E bëshme. E bëshme. Ishte pyetje që nuk kishin pjesë e programit? Jo. Çdo gjë brenda programit? Po, po. Çfarë note mendon se do të marrësh? Ke ndonjë mendim? Po, kisme tani në 10 besoj. Jo, ishte okej. Jo, i kemi marrë gjitha i kemi marrë. Ministre e Arsimit dhe Sportit Ogerta Manastirliu në një postim në rrjetet sociale ka uruar që në orët e para të mëngjesit të gjithë maturantët që zhvilluan këtë të mërkur provimin e matematikës. Ky është provimi i tretë i maturës, ndërsa provimi i lëndës me zgjedhje, që është edhe provimi i fundit, do të mbahet më 24 qershor. Ndërsa studentët që duan të vazhdojnë në degën e mjekësisë, do të zhvillojnë në gusht një provim tjetër shtesë. Shqipëria ka gati 1/3 e popullsisë së saj në rrezik të varfërisë, një përqindje shumë më e lartë në krahasim me mesatarën e Bashkimit Evropian. Krahasuar me fqinjet në Ballkan, kjo shifër është dy fish më e lartë. 41.6% e popullsisë së Shqipërisë është në rrezik të varfërisë. Sipas të dhënave të Eurostat, Shqipëria ka nivelin më të lartë në Evropë të popullsisë në rrezik varfërie. Shqipëria është e para në Evropë dhe në rajon me një diferencë të madhe nga fqinjët. Maqedonia e Veriut e ka këtë shifër 21.8%, Malizi 20.3%, Kroacia 20.7% dhe Serbia 20%. Pra Shqipëria ka më shumë se dy fishin e popullsisë së vendeve fqinje në rrezik të varfërisë. Në vitin 2022 janë vlerësuar rreth 576.000 individ që jetojnë nën kufirin e rrezikut për të qenë të varfër në vendin tonë, ose thënë ndryshe, gati 1/3 e popullsisë së Shqipërisë. Sipas përcaktimeve të Eurostat, rreziku për të qenë i varfër klasifikon ata persona që janë thellësisht të privuar nga ana materiale dhe sociale, ose që jetojnë në familje me intensitet shumë të ulët në punësim.
Mire, si më të jetë pak të 11 emigrant kanë gjetur vdekjen dhe më shumë se 60 u zhduken, si pasojë mbytjes së dy anijeve në brigjet e Italisë jugore, kanë njoftuar kështu ekipet e shpëtimit. Të mbijetuarit e mbytjes së anijes pranë Lampedusës, ju dorëzuan rojes bregdetare italiane dhe u ndorën në breg. Viktimat ishin nga vendet e Afrikës së Veriut dhe Lindjes së Mesme. Të pak të 11 emigrant gjetën në vdekjen dhe më shumë se 60 u zhduken, si pasojë mbytjes së dy anijeve në brigjet e Italisë jugore, njoftuan ekipet e shpëtimit. Organizata bamirëse gjermane Rescue Ship tha se mori 51 persona nga një varg prej druri që përfundosej dhe gjeti 10 trupa të bllokuar në kuvertën e poshtme pranë ishullit Lampedusa të hënën. Në një incident të veçantë në të njëjtën ditë, më shumë se 60 persona u raportuan të zhdukur, u 26 prej tyre dyshohet se ishin fëmijë, tha Medecins Sans Frontières. Varkat mbanin emigrant që ishin nisur nga Libia dhe Turqia, than agjensitë OKB-s. Të mbijetuarit e mbytjes së anijes pranë Lampedusës ju dorëzuan rojes bregdetare italiane dhe u nxorën në breg mëngjesin e së hënës. Varka ishte nisur nga Libia dhe mbante emigrant nga Siria, Egjipti, Pakistani dhe Bangladeshi, than në një deklaratë të përbashkët agjensia e OKB-s për refugjatët UNHCR, organizata ndërkombëtare për migracionin JOM, dhe agjensia e OKB-s për fëmijët UNICEF. Anija tjetër e mbytur ndodhej rreth 120 mijë larg brigjeve të Kalabrisë në Italinë jugore, than agjensitë. Familjet e tëra nga Afganistani mund të kenë vdekur, ata ishin larguar nga Turqia 8 ditë më parë, than ekspertët. Më shumë se 23.500 emigrant kanë vdekur ose janë zhdukur në detin Mezze, që nga viti 2014, sipas të dhënave të OKB-s. Mirë, bëjmë tani një shkëputje publicitare, kthehemi pas pak. Rikthehemi bashkë. Mandatuari për krimin e qeverisë së re të Maqedonisë së Veriut, Kristian Mocovski, ka dorëzuar sot në kuvend propozimin për përbërjen e qeverisë dhe programin për punën e tij. Votimi për qeverinë e re pritet të bëhet këtë fundjavë. Seancën parlamentare për zgjedhjen e qeverisë së re, kryetari i kuvendit Afrim Gashi pritet ta caktojë për të shtunën në orën 11. Seanca në fjalë duhet të përfundojë më vonë se deri të mesnatën e të dielës. Qeverinë e re të Maqedonisë së Veriut, koalicioni shqiptar Vlen do të drejtojë 5 ministri dhe do të ketë një post zëvendës kryeministri, kanë theksuar kështu mediat në Shkup. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Iglia Sani, antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian është thelbësor, ka theksuar ai për stabilitetin e Europës. Në konferencën ndërkombëtare për paqen e zhvilluar në Athinë, shefi i diplomacisë shqiptare ka theksuar se procesi i integrimit duhet të jetë efikas dhe i besueshëm. Në konferencën ndërkombëtare për paqen dhe rritjen e qëndrueshme që u mbajt në Athinë, ministri Hasani theksoi se integrimi i Shqipërisë dhe rajonit ka mbetur në stagnacion prej vitesh. Në gjykimin e tij, qasja, ritmi dhe angazhimi BE-s për këtë proces duhet të ndryshojë. But it's important. Antarësimi në Bashkimin Evropian për Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor është thelbësor për stabilitetin, sigurinë dhe paqen e rajonit dhe Evropës në tërësi. Hapat gradual të integrimit, duke përfshirë dhe planin e rritjes, do të hapin dyert për tregun e vetëm, duke katalizuar zhvillimin ekonomik, krijimin e vendeve të punës dhe përmirësimet infrastrukturore, duke reduktuar kështu babarazinë ekonomike brenda Evropës. Procesi integrimit evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor, sipas shefit të diplomacisë shqiptare, duhet të jetë efikaz dhe besueshëm, dhe se çdo gjë më pak do të thoshte kthim pas në kohë dhe përpjekje. Ne treguam se çfarë jemi në gjendje të bëjmë për të mbrojtur parimet dhe vlerat tona, ndërsa kryesuam OSBE-n dhe shërbyem në Këshillin e Sigurimit. Kjo është arsye pse ne duhet të shohim zgjerimin e Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor, jo thjesht një zgjerim të kuvive të Unionit, por një hap thelbësor drejt një Evrope më të qëndrueshme, më të begatë dhe kohezive. Ministri Hasani ishte pjesë e panelit Perspektiva Antarësimit të Ballkanit Perëndimor dhe rëndësia e tij për të ardhmen e Evropës. Bashkë me kryeministrin serb Miros Vučević, ish kryeministrat greke Maqedonas Papandreou dhe Buçkovski. Kryetari i Parlamentit kroat Gordan Jandroković pritet përballet me hetim për konflikt të pastër interesi, pasi mediat kroate kanë raportuar se ai kishte marrë me vete në avionin qeveritar djalin e tij për të ndjekur ndeshjen me Spanjën në Berlin. A
Autoritetet kroate thanë se do të shihet nëse janë plotësuar kushtet për iniciimin e procedurës kundër Jan Drokovic. Kur e parlamentari kroat ka folur për publikun duke thënë se është krijuar përshtypje se bëra diçka që nuk ishte praktik dhe në përputhje me rregullat. Sa i përket djalit tim, në kampionatin botror në Katar shkuam në shoqërinë e familjarëve, në atë kohë nuk është hapur asnjë procedurë dhe as na u dhanë udhëzime se nuk po zbatonim rregulloren. Duke u përmbajtur asaj që i ka ndodhur në Katar, unë veprova në një mënyrë identike. Në njoftimin e largimit, deklarova se do të më shoqëronte djali im i vogël i mitur. Dje u habita që një pjesë e medjave shkruanin sikur të ishte diçka e re, sikur të mos kishte ndodhur më parë, ka theksuar ai. Do të shkojmë tani me pamjet e drejtë për drejta me zotin Velia nga njësia numër 14 në kryeqytet. Mendova që është koha e... Mendova që është koha e kampionatit, gjithë janë duke pa ndeshjet edhe vërtet isha i befasuar nga kjo mikpritje e zakonshme. Shumë faleminderit Plarent, edhe më vjen mirë që zona tashmë ka një deputet në parlament, edhe shpresoj që gjitha i mund dhe gjitha i aktivizëm si zëdhënës i kësaj zone tashmë me mandatin e deputetit përkthehet në një avokim të përditshëm për nevojat që ka njësia 14, për nevojat që ka Kashari, një nga njësitë që po rritet më shumë në Tiranë, edhe kur njerëzit thonë që shko kryet se kemi bashkinë e Tiranës, por ka dhe bashki tjera, them, e di, kemi bashki Tiranës, ka dhe bashki tjera, po vetëm lagja 14 është bërë sa një bashki e dytë në e rangu dytë në gjithë Republikën. Që të falenderoj shumë, të uroj shumë sukses për këtë përfaqësim të jashtëzakonshëm të njësisë tonë, edhe të nevojave të komunitetit tonë. Jam vërtet shumë mirë njohë sot për punën e mrekullueshme. Kjo është një mbledhje partie, kështu që duhet që si një familje që është mirë njohëse, si një familje që bën një bilanc, si një familje që është falendëruese, nuk mund të ri pa përmendur Xhafën, Xhever Koçin, edhe Geraldinën tonë. Xhafa dhe Geri, Geraldina janë një ndërthurje fantastike, dy brezave. Xhafës që ka gjithë memorin që nga 91-shit Partisë Socialiste, edhe Gerit që ka kontributin e të rinjve dhe atyri që po marrin stafetën. Jam shumë mirë njohës për punën e jashtëzakonshme. Jashtëzakonshme që është bërë një zonë që nisi si një fshat në periferi Tiranës dhe sot është bërë si Kombet e Bashkuara në sensin që nga Tepelena Antropoj, nga Kuksi në Kulsyr, nga Saranda në Shkodër, Kashari është një lloj porte hyrëse në Tiranë. Njësoj është edhe për njësinë 14, që Ilirin edhe Sonilin duhet ta falenderoj me gjithë zemrën. Edhe jam shumë mirënjohës edhe për Valterin edhe për Gentin, që drejtojnë njësi tona. Duhet ta pranojmë disa nga njësit me shumë sfida. Ne vërtet kemi njësi në Tiranë edhe kemi, le themi, ato njësit klasik, lagja 1, lagja 2, kemi Blokun, kemi Shkollën e Baletit, kemi Ali Demin, kemi Pazarin e Ri, kemi Stacionin e Trenit. Por shumica e tyre njësive nuk ndryshojnë, pak a shumë është i njëti stof. Ndërkohë që kjo është një nga hapësirat që ka ndryshuar më shumë Tiranë. Pra praktikisht çfarë vjen nga veriu dhe nga jugu dhe futet në autostradë, përfundon ose e fillon jetën e vet në Kashar ose fillon te njësia 14 që e kemi njohur si Astiri dhe keni gjithë mirënjohjen, falënderimet tona të jashtëzakonshme. Dhe fakti që ato njësi sot janë bërë të jetueshme, ka ardhur infrastruktura, unë e di çfarë është trashëguar nga komuna. Ka qenë situatë mediokër, s'po them një fjalë tjetër. Ka qenë një situatë ku s'ka pas minimumin infrastrukturës. Sot jemi tek faza ku po bëjmë shkollat e reja, ku bëjmë kopshet e reja, çerdhet e reja, ku kemi ofruar një shërbim të ri njësisë administrative, kështu që zoti ju bekoft, jam vërtet mirënjohës për punën tuaj dhe e vlerësoj jashtë masë. Ne kishim një dilemë të madhe me Plarentin, se thamë kemi festën e partisë, kemi 33 vjetorin, partia ka një e njëta pa Partinë Socialiste që e ka marrë gjithmonë mbas një disfate, mbas një dështimi, mbas një falimentimi të shtetit, ka sjellë gjithmonë siguri, ka sjellë gjithmonë mirëqenie, ka balancuar financat, ka sjellë paqe mes njerëzve, ndërkohë që e kemi trashëguar vendin nga vllavrasja, nga piramidat, nga 21 janari, nga kushtet të jashtëzakonshme. Kështu që kemi vendosur që në vend që ta bënim festën e partisë vetëm ajo bori vogël i Partisë Socialiste, ta shpërndarim këtë në të gjitha njësitë. Ndaj dhe sot jam vërtet mirënjohës që këtë takim e kemi kryesisht për të përkullur me falënderim ndaj gjithatyre që kanë 33 vite që e mbajnë familjen tonë të fortë,
forcën tonë, skuadrën tonë, në, le ta pranojmë, në një nga zonat që nuk ka qenë zonë, kur ne kemi qenë fitus. Nuk kemi filluar si fitus, kemi filluar vërtet me një rezultat modest, dhe sot jemi në një gjendje komplet tjetër. Sot, njësia 14 dhe Kashari, Astiri dhe Kashari, ka sjellë rezultatin më transformus për Partinë Socialiste në gjithë qarkun e Tiranës. Edhe për këto ju jam vërtet mirënjohës, me zemër, me shpirt, edhe doja që të kishim një takim të veçantë vetëm për të theksuar ata persona që e kanë mbajtur 33 vite këtë frymë. Shiko, unë vërtet jam mirënjohës për gjithë ata që ne janë bashkuar. Edhe ne kishim një ceremoni për gjithë antarët e rinë të partisë. Po duhet ta themi të vërtetën siç është. Sot është shumë kollaj të bësh socialist. Ne kemi fituar 3 herë në Tiranë, kemi fituar 3 Mirë keni ndjekur zotin Velia, në naqje numër 14 dhe në Kashar, në këtë takim me qytetarët e tjerë, ndërkohë ne vjojmë lajmet. Presidenti Rus Vladimir Putin është nisur drejt Koresë së Veriut për një vizitë 2 ditore para vizite kreut Kremlinit pas 24 vitesh në vendin komunist. Për para vizitës, Putin ka falenderuar Kim Jong-unin për mbështetjen e dhënë në luftën e Moskës në Ukrainë. Presidenti Rus Vladimir Putin përgëzoi Korenë e Veriut për mbështetjen e vendosur në luftën e Moskës në Ukrainë, për para vizitës së tij të parë në Penjan në 24 vjet, shefi i Kremlinit pritet të mbërri sot në kryeqytetin e Koreas së Veriut për të takuar liderin e këtij vendi Kim Jong-un. Për para vizitës, Putin deklaroi se do të bashkëpunojë ngushtë me Penjanin për të kapërcyer sanksionet e udhëhequra nga SBA. Komentet e Putin u shfaqën në një artikull op-ed në mediat shtetërore të Koreas së Veriut, disa orë përpara saj të mbërrinte në vendin komunist për një vizitë 2 ditore. Putin tha se të dy vende do të bashkëpunojnë që të kundërshtojnë me vendosmëri ato që i përshkroi si ambicie perëndimore për të penguar vendosjen e një rendi botëror të multipolarizuar, të bazuar në respektin e ndërsjellë për drejtësinë. Putin tha gjithashtu se Rusia dhe Korea e Veriut do të zhvillojnë sisteme të paspecifikuara tregtare dhe pagesash që nuk kontrollohen nga perëndimi, dhe së bashku do të kundërshtojnë sanksionet kundër vendeve të cilat ai përshkroi si masa kufizuese të njëanshme dhe të paligjshme. Putin tha se vende do të zgjerojnë gjithashtu bashkëpunimin në turizëm, kulturë dhe arsim. Vizita e Putin vjen mes shqetësimeve në rritje për një marrëveshje armësh në të cilën Penjani siguron Moskës municionet e nevojshme për të vazhduar luftën e Putin në Ukrainë në këmbim të ndihmës ekonomike. Koreja e Veriut është nën sanksione të rënda ekonomike të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për armët e saj bërthamore dhe programet e raketave, ndërsa Rusia po përballet gjithashtu me sanksionet nga SBA dhe partnerët e saj perëndimor për agresionin e saj në Ukrainë. Vizita e fundit e Vladimir Putin në Korenë e Veriut ndodhi më 19 korrik të vitit 2000. Kjo ishte një vizitë zyrtare e tij si president i Rusisë dhe takimi i tij me liderin atëhershëm të Koreës së Veriut, Kim Jong-il, babain e liderit aktual Kim Jong-un, shënoi një moment të rëndësishëm në marrëdhëniet mes dy vendeve. Një zjarr i madh ka përfshirë një depo nafte në qytetin jugor rus të Azovit, pas së saj që guvernatori rajonale ka quajtur një sulm me dron gjatë natës që në 17 dhe 18 qershor. Guvernatori Rostovit Vasili Golubev tha se nuk ishte viktima në këtë incident. Ai gjithashtu tha se nuk ishte asnjë rrezik që zjarrit përhapej në objekte të tjera apo kërcënime për banorët. Ministria ruse e emergjencave ka postuar një video të zjarrit dhe tha se një rezervuar karburanti prej 5000 metra shkup kishte marrë flak. Ai tha se më shumë se 70 zjarrtikës në pajisje, duke përfshirë edhe një tren zjarrtikës, po përpiqen të shohin zjarrin. Zyrtarët rusë kanë fajsuar dronet Ukrainës për sulme të shumta ndaj instalimeve të naftës në javët e fundit pranë kufirit me Ukrainën, kurse Kievi nuk ka bërë komente. Kreu i NATO-s Stoltenberg ka kërkuar që Kina të përballet me pasoja për mbështetjen që po i jep Rusisë. Nëse Kina nuk ndryshon kurs, aleatët duhet të imponojnë një kosto, duhet të ketë pasoja, ka theksuar Stoltenberg. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg deklaroi se Kina po i ofronte Rusisë teknologji që po zgjat pushtimin rus të Ukrainës, duke i bërë thirrje Pekinit të përballet me pasojat e kësaj mbështetje. Nëse Kina nuk ndryshon kurs, aleatët duhet të imponojnë një kosto, duhet të ketë pasoja, deklaroi Stoltenberg më 17 qershor në qendrën Wilson në Washington. Stoltenberg tha se në dy vitet e fundit
90% e mikroelektronikës ruse e kishte origjinën në Kinë dhe se ky vend po punon për të përmirësuar aftësitë satelitore ruse. Sekretari i përgjithshëm i aleancës tha se lufta e vazhdueshme e Rusisë kundër Ukrainës do të jetë tema më urgjente për diskutim në samitin e NATO-s që do të mbahet më 9 deri më 11 korrik, së bashku me shpenzimet e mbrojtjes së aleancës. Megjithëse Ukraina nuk do të bëhet antare e aleancës në samitin e Washingtonit, Stoltenberg tha se NATO do të ndërtojë një ur për antarësimin e ardhshëm të Ukrainës. Ne po ndihmojmë që forcat e armatosura të Ukrainës të jenë gjithnjë më shumë të ndërveprueshme me NATO-n, të përmbushin standardet e aleancës, deklaroi Stoltenberg. Ideja është t'i afrojmë ata që afër antarësimit, saqë kur të arrijnë në konsensus, t'i bëjmë ata antarë menjëherë, theksoi mëtej Stoltenberg. Liderët e Bashkimit Evropian nuk kanë gjetur marrëveshje për emërimin e drejtuesve të rinj të institucioneve europiane në takimin e tyre në 17 qershor. Mungesa e marrëveshjes është konfirmuar nga presidenti në largimi i Këshillit Evropian, Charles Michel. Udhëheqësit e Bashkimit Evropian përfunduan pa marrëveshje një diskutim të hënën se kush duhet të marrë postat kryesore të Bllokut Evropian për 5 vitet e ardhshme. Vendimi për emrat e rinj të krerëve të institucioneve të BE-s synohet të merret në një takim të nivelit të lartë javën e ardhshme. Takimi i drejtuesve evropian ishte i pari që nga zgjedhjet për Parlamentin Evropian, ku partitë e qendrës së djathtë, por edhe e djathta ekstreme shënuan fitore, ndërsa presidenti francez Emmanuel Macron dhe kancelari gjerman Olaf Scholz pësuan humbje të fortë. Gjatë darkës në Bruxelles, 27 udhëheqësit evropian diskutuan se kush duhet të drejtojë organin e fuqishëm ekzekutiv të Komisionit Evropian, kush duhet të drejtoj Këshillin Evropian dhe kush duhet të marrë postin e shefit të politikës së jashtme. Pritej gjërësisht që ata të propozonin zonjën Ursula von der Leyen për një mandat të dytë si presidente e Komisionit Evropian, ish kryeministrin portugez Antonio Costa si president të Këshillit Evropian dhe kryeministren e Estonisë Kaja Kallas si shefe të politikës së jashtme. Por presidenti aktual i Këshillit Evropian, Charles Michel, tha se u nevojitej më shumë kohë. Ishte një bisedë e mirë e cila po shkon në drejtimin e duhur, por nuk ka marrëveshje sonte, u tha ai gazetarëve pas darkës. Një murale realizuar nga një artiste polake ka transformuar pikën kufitare të Kapshticës duke krijuar kështu një panoramë fantastike ngjyrash, si mënyra më e mirë për të mirëpritur vizitorët në vendin tonë. Maria Rosa Sherovska është artiste polake që po realizon murale në fasadën e godinës në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, duke i dhënë një tjetër imazh syrit të çdo udhëtari që kalon aty. Puna e artistes polake është sa e bukur që edhe një gjetje tete veçantë, pasi jo vetëm kjo pikë, por edhe e qafthana do të shndrohen së shpejti në një imazh që sjell një panoramë fantastike ngjyrash kuruar me detaje. I love it. People are great, the landscapes are so amazing and the food is delicious. Është hera e parë që vi këtu, e adhuroj. Njerëzit janë shumë të dashur. Ideja ishte që të sillja natyrën tek një vend urbanistik. Më ishte kërkuar që të bëja diçka në lidhje me natyrën dhe kështu veprova. Përfshiva natyrën, por më shumë ngjyra. Sa i përket bashkëpunimit këtu, të gjithë kanë qenë të mrekullueshëm. Është një gjë që njerëzit e rishën kur e shohin. Diçka e lumtur dhe e qetë, pa ndonjë kuptim të fshehur. Artistja polake ka vizituar shumë vende të botës, duke lënë gjumë me punën dhe profesionalizmin e saj. I've painted in Canada, in the States, most... Kam pikturuar në Kanada, në Amerikë, Australi dhe me një përafërsi mund të them mbi 150 murale. Meqense nuk isha qenë ndonjëherë në Shqipëri, më duk një mundësi e mirë dhe pranova të vija. Ideja ishte vetëm që të sillja natyrën dhe të rikujtoja njerëzit për lulet që ndodhen rreth e rrotull. Pas pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, artistja polake do të vijojë edhe me qafthanën me tematikën e një natyre të veçantë dhe plot ngjyra. Mario Mita dhe Armando Broja mund të bëhen me skuadra të reja. Për mbrojtësin ka shfaqur interesin Bologna, ekipi i cili do të luajë në Champions, ndërsa për sulmuesin Kuqezisa vjen dhe përforcohet ideja e kalimit tek Milani. Lojtarët e Shqipërisë vijojnë ti emra të rëndësishëm që qarkullojnë nëpër mediat botërore sa i takon të ardhmes së tyre.
Disa yje kuqezi mund të qëndrojnë në skuadrat e tyre, por me Gjas do të ketë edhe nga ata që mund të ndrojnë mjedis. Nuk është një sekret që Mita i pëlqehet shumë nga Juventus, por për momentin kjo pistë është zbehur disi pasi drejtuesit e klubit kanë prioritetet të tjera në merkato. Si pas Tuto Sport, kërkon të përfitojnë nga kjo situatë ekipi i Bolonjas me përfajsues të klubit që e kanë vendosur talentin Kuqezi në listën e lojtarve që do të mbajnë në vëzhgim gjatë këtij Evropiani pasi është një profil që u pëlqen shumë. Bolonja do të ishte një opcion i shkëlqyer për Mitaj pasi do të kishte mundësi të luante në Champions League sezonin e ri. Koha e Armando Brojës te Chelsea mund të ketë përfunduar, duke patur parasysh faktin që klubi londinez dëshiron shitjen e lojtarit në mënyrë që të arkëtojë para. Sulmuesi Kuqezi pëlqehet në Serie A me emrin e tij që përmendet shumë në korridoret e zyrave të Milanit. Sipas Tuto Sport, giganti nga Milano do të përpiqet të nënshkruajë me Brojën me anë të formulës së huazimit me të drejtë blerje. 22 vjeçari shihet si një futbollist që mund të formojë një dyshe të rrezikshme në sulm së bashku me Jovic. Kroacia mbyll përgatitjet në prag të sfidës përballë Shqipërisë. Dalić do të ketë grupin e plot për këtë ndeshje përveç Vlasić, i cili për shkak të dëmtimit ka mbyllur përpara kohe këtë europian. Tekniku kroat ka zgjedhur të mos kryejë stërvitjen e sotme në stadium, një manovër kjo për të qenë më të përqendruar dhe për të evituar çdo mundësi spionimi të skemave të tij. Kroaci-Shqipëri do t'jetë sfida e dytë për grupin B në këtë Euro 2024, me dy skuadrat që vinë pas humbjeve në ndeshjet e para, respektivisht ndaj Spanjës dhe Italisë, duke bërë në këtë mënyrë përcaktuese sfidën e Hamburgut, që do të luhet këtë të mërkurë. Cila do nga skuadrat që gabon mund t'i thotë përpara kohe lam të mirë këtij europiani. Në kampin kroat kanë përfunduar edhe servitin e fundit në prag të ndeshjes me Kuqezin tan. Dalić mori lajmin e keq, atë të dëmtimit të Nikola Vlasić, i cili për shkak të një problemi në muskulin e këmbës, do duhet të braktisë përpara kohe kombëtaren kroate për vijimin e kompeticionit. Gjithsesi, pista tjetër e grupit është e plot, me Dalić që në prag të kësaj sfide deklaroi për mediat kroate. Ne duhet të bëjmë disa ndryshime për ndeshjen ndaj Shqipërisë, veçanërisht në metodën e të luajturit dhe në qasjen që duhet të kemi në fushë ndaj kundërshtarit. Për të nënvizuar fakti që Dalić ka vendosur që skuadra të mos e kryejë servitin e fundit në Volkspark Stadion në Hamburg, në impianin që do të luhet ndeshja, sikur do ndodhë zakonisht përpara çdo sfide. Vendim ky që tregon sipas mediave kroate rëndësinë e sfidës për Dalić, si dhe faktin që ai kërkon të zhvillojë servitin e fundit me dyert të mbyllura për të evituar çdo mundësi spionimi të skemave të tij në prag të ndeshjes me Shqipërinë. Për një tjetër shkëputje publicitare, kthehemi pas pak me të ftuarin e ditës.